kush beson edhe bën po të mira, ati ta kanë shpëlimin mirë. Do të thonë punë e madhe për ta e livdum as livdum na. Është punë e madhe na e afrum ata as afrum ata. Ai erifi ka lidh punë me xhenet. Apo dhe është interesum që Allah me e shpërbli. Nuk e ka të ndërlidh besimin e ti, as nuk e ka të ndërlidh veprën e ditë mirë me shpëlimin që na jep më tjetër. Jo, na kena me i dhonë, na po kem qef. Ama ai realisht se bën këtë punë hiç për këtë cenë. Që ka dëllim në renditës. Andaj kur thujnë po paguhen, apo, jo, Dhulkarnaini në thotë që ata që s'falen paguhen për mos më falë. Apo, nga sa ata që falen, nuk kanë më u pagu, se boni u pagujtën këtu, e din që ju shkon hoq. Pra ndaj, pagesa o dikun tjetër, po fatkecia që ndonë se gjithmonë, gjithmonë, kriterit e veta atje, mundon ne më në imponu apë. Ata i kalon feja më rapa, ta shqyrën e dhe më në thonë që, jo, njës në kalon kur, pësë ju kalon juve, lene ju fene juve. Neve feja, kur më rapa së në kalon? Sa në kun të ka për feja, i këna posë punë mirat, në po? Po ata s'kjën kun qështët, ata sari në ka për feja, në kun rapa. Ta qatë kriterë që neve më në dhonë. Ata i leviz parja, ku ka pare shkojnë, apo? E kujtun që këtë dënejo qështëtë, nuk ka qështëtë. Pse ju levizin për pare, pi partijë në partijë, pi pozitin pozitë, shkon ku ka ma shumë pare, a qështu ja ban, kujton që këtë dunja e qështu ja si punë e dhejtë nësë, kur ti kallët bishë, dhe u kallë këtë dunja e ja ban, jo dhe ti u kallët, në rahatje, në kundë zjanë së shumë, andaj, Allah Gjellon në thotë, se na buna për Allah, për gjennat, në skim, na nuk gudzojnë e munis, ka aspektin dhe përfitimi, zgudzojmë, se spranohet,